Të nderuar shikues të radiotelevizionit shqiptar, mirë se erdhët në emisionin tonë të përjavshëm Rrenjët e ushqimit tënd. Sot do të flasim për punët e stinës në bimët foragjere. Do të diskutojmë këtu rreth disa masave agroteknike për këtë periudhë të pranverës. Pastaj do diskutojmë pak për mbjelljet e reja dhe disa konsiderata për zhvillimin e këtij sektori në vendin tonë. Për këtë qëllim, sot të ftuar në studio, kam një nga ekspertët më të njohur të bimëve foragjere, kam zotin Jusuf Kaziu, i cili është doktor i shkencave, punonjës shkencor në Qendrën e Transferimit Teknologjive Bujqësore në Fushë-Kruj. Zoti Jusuf, mirë se erdhët në emisionin tonë. Mirë se u gjeta, profesor, dhe kënaqësi që jam pjesë e këtij emisioni për të ardhur në ndihmë sa do pak fermerit tonë. Faleminderit. Sot, si kur se thash, do të flasim për punët e stinës në foragjere. Foragjeret janë një sektor goxha intensiv në Shqipëri, por zem edhe një si përfaqe të madhe, pasi kanë të bëjnë me ushqimin e blektoris të gjithë specieve të blektoris. Nga ajo që ju keni vëzhguar nga kontakte që keni direkte ose në përmjet specialistve të ndryshëm pas dimrit, si paraqiten ngastrat e bimëve foragjere në Shqipëri? Unë të isha ta filloj bizetën në kështu, profesor, që të dim çfarë është mbjelli nga bimët foragjere, çfarë kemi gjendje bimë foragjere, ku vendin kryesore zën Jonxha, pastaj vin hasëllet, përzirjet foragjere dhe tagjirat, ose të lashtat. Në përgjithësi, gjendja paraqitet në përgjithësisht e mirë. Kalon disa vështirësi me thatësirën e tegzjatë, por me rënjën e shirëve, me dëhyrjet që kanë bërë fermerët tonë me perimet, situata është përmirësuar goxha. Po ajo që vëmë re, është se në Jonxha faktikisht, sidomos në Jonxhat e vjetra, kemi raste të rrallimit të bimëve. Dhe ajo që është më shqetësuese këto kohë të fundit është edhe dëmtuesi miu. E kemi vënë re shumë. Do të flasim për dëmtuesit dhe luftën ndaj tyre. Pra, përgjithsisht nga vëzhgimet tuaja, situata paraqitet e mirë. Pse? Se vëmendja sot e fermerit është kthyer ke foragjere. Dikur e përdor ishin si kultura dytësore, por fakti që është gjithë kjo sipërfaqe, gati 53% e sipërfaqes së mbjell me kulturat foragjere, kuptohet se këto bimi vënë në vendin e parë. Më tepër se tokës arë të kultivuar në Shqipëri është bimë foragjere. Atëherë të bimi vënë në pozicionin e parë për sa i përket bujqësisë. Pikërisht. Për sa i përket bujqësisë. Po mirë, sepse kur vjen punat e të ushqyerit, specialistë zootehnikë që vinë këtu diskutojnë që problemet tek ne në fushën e të ushqyerit janë foragjeret. Kështu që si lidhet që mbjellin foragjere, por pak sigurojmë sasin e lëndës ushqyese për blektorin. Dy janë burimet kryesore për të siguruar ushqimin e blektorisë. Rritja e sipërfaqes dhe rritja e rendimentit. Po? Rritja e rendimentit kuptohet që ka të bëjë me cilësinë e shërbimeve dhe me futjen e teknologjive të reja. Kurse shtimi i sipërfaqes kuptohet që nuk është rritje intensive. Megjithatë, pavarësisht sipërfaqes së mbjell, ne akoma nuk kemi ato rendimente që kërkohen pra, për shumë arsye. Ju kuptoj. Natë parë më shumica është situasha anë ekonomike e fermerit, nuk e gjendë vetën aty ku duhet mi shërbyr aq sa duhet. Po në aspektin e strukturës së foragjereve, si thua bimët energjetike dhe proteinike, pa. Si me këtë strukturë, sepse themi, dhe ju e shprehet që rreth 120.000 hektar, mos gaboj, me jonsh. Por ndërkohë, që kemi tagji, shumë më pak, rreth 3-35% hektarë, si pas statistikot të pakën, kemi 13-14.000 hektarë. Si që ndrojnë në punë e strukturës? Po të shohim strukturën e mbjelleve, pra peshën kryesore e zën Jonxha, edhe kryesisht bari thatë. Përveç Jonxhës, blektoria ka nevojë edhe për ushqimet energjetike, si që përmendët ti, po këto me pakic, një pjesë e mirë, këtu këtë ushqimet energjetike na vjen në ndihmë edhe misri faktikisht, përveç stagjirave, po megjithatë, unë them që ne duhet të shtrimi më shumë edhe të kulturat me potencial të lartë energjetik.
Ju kuptoj. Supozojmë për një qast që juve si ekspert do t'jeni drejtus një kompanie të madhe të foragjereve. Pra, keni komplekse tuaja të gjellit, të pulave, etjera, etjera. Qfar strukture juve do të ndërtonit Shiko, un si specialist i bujqësis, po, un si specialist i bujqësis, un jam gjendit që të prodhoj të strukturën, mu duhet ma japi zootekniku, faktikisht, duhet më shtetëm dhe dërën zootekniku në racionin u shimor që duhet i përpiloj kësaj stalës e kësaj beterie. Si strukturë mbjelljesh, si e mendon një strukturë mes bimve po, energjetike dhe proteinike? Paka shumë do t'jenë raportet drejta. Paka shumë do t'jenë raportet drejta. Me gjitha të është ajo që përcaktohet racioni ushqimor dhe në bështetën në racioni ushqimor edhe ne do të sartëm strukturën e mbjelleve. Pra na që bujësia dhe blekëtoria janë shumë të lidhura, sidomos foragjere. Sigurisht. Nuk mund të ketë një blekëtori të zhvilluar në qofse nuk ke sektorin e foragjereve të përparuar. Kuptot, janë baza. Po, ku e shikoni juve rezervën ushqimore për të plotësuar nevojat e blektorisë në aspektin e foragjereve gjithmonë? Gjithmonë, një hallë kryesore është zbatimi i teknologjive të reja të përsosura, dhe jo shumë të prishpunë se janë apo se janë shumë të reja, po të qëndrojmë strikt teknologjive, se po i qëndruam strikt dhe mirë teknologjive, do të kemi rezultatin pa tjetër. Pra rezerva është rritja e rendimenteve në bimët foragjere. Në bimët foragjere. Shumë do me thënë se është kjo. Me që ne duolim nga dimri dhe tashmë hymë në pranverë, si hithë bimë tjera edhe kulturat foragjere, pësojnë të stresin dimëror, ato vështirësit e tjerë. Për rjedhoj, tashmë duon shërbime intensive që ato të amari veten të përmisohën të më kamben. Të më kamben, pa tjetër. Ku me ndoni juve? Gjë kërësore, si të mos të këtë grupit të lashtë, ose jo mishtet, është kullimi, se pa tjetër, çdo herë në plan të parë del kullimi, edhe stimulime me plerat azotike. Stimulime me plerat azotike. Pra, problemi i kullimit të tokave, pa tjetër, sidomos edhe për jonxhe. Aerosjes së tyre, krijimi raportet të drejta, pra pjesën ngurtë të tokës, pjesë e ajrit dhe pjesë e ujit, krijojnë raportet e dhura. Dimri si dimër, krahas këtyre vështërsive që thot juve problemet e kullimit, por gjatë dimrit ka edhe shumë sëmundje dhe dëmtues. Ju përmendët dëmtimet nga miu, të tjera? Mund të kenë edhe dëmtues të tjera, po fatmirësisht tek foragjeret ne nuk e kemi problemin shumë tek dëmtues të tjerë. Se janë që kositen, edhe rezervat na higjen shpesh. Po, kohët e funit si dhe mos tek jonxha, kohët e funit si dhe mos tek jonxha dhe tek livadoret është bërë problem shumë miu. Miu i arve. Edhe ka disa faktor pse është kaq i përhapur miu sot. Po? Lënja djerë tokave. Lënja tokës djerë për shumë vite? Mos përdorimi pesticideve për trajtimin e tokës, desinfektimin e tokës për të bërë desinfektimin për dëmtues të ndryshëm, edhe kjo ka qenë një hallë që i ka larguar mit nga ara. E dyta, mos vaditja, si të mos vaditja me përmbytje, se zhduk rezervat, edhe këto kanë bërë shkak që miu të jetë shumë i përhapur. Edhe ajo që ka rëndësi, është se luftimi i këtyre dëmtuesve të tokës është shumë i vështirë. Është shumë i vështirë. Po mori për masa, do të dimë që miu ka dhe koeficient të lartë të shtimit. Pa tja, një qift deri në 3.000 individ në vit. Ashtu? Po, se mund të ketë 7, 8, deri 10 brezni. Armik, natural, kam ju? Po, po është vështit vendoset e kujlibri biologi. Kështë, është delë për përshemë, që është dukë miu në jashtë mase, është nusje e lalës, po, tjetër, janë edhe gjarëprit, është edhe këto shpendër fluturu, si ne i themi hutini. Shpendët, po. Mi po, është vështit vendoset e kujlibrat. Po, masa agrotehnike për luftimin? Masa agrotehnike kryesora është që bimë shumë vjeqara, nuk kemi që bëjmë tjetër përveç se luftimit me luftën kimike. Edhe preparatet janë ushqimet e rrimur ose rodenticitet. Pra, dëmtuesit e breseve. Edhe to zakonisht rekomendon 20-25, duke parë dhe shkallën infekcionit, përdorën rreth 20-25 kg për hektar. Zakonisht, këtë dëmtuesit
Në vitet saktuara ka një dinamik të madhe. Në vitet saktuara pastaj bie pak potenciali i ti. Ky vit është shumë i përhapur. Fakti që ka qenë thatësirët e zgjatur, po, janë kushtet më të përshtatshme për zhvillimin e miu. Ky është faktori. Ka dëmtime në mas. Veçantitë e jonxhat. Kam parë një jonxh që absolutisht nuk ia vlen të jetë. Është dëmtuar. Mi po çfarë ndodh? Ne duhet të bëjmë luftën, nëse duhet të nisim të bëjmë luftën për miun, do të bëjmë luftën frontale. Nuk shkon që i suvi ta bëj, komshiu mos ta bëj. Sepse po su bë luftë frontale, rezervat i kemi në parcelën e komshisë. Pra fermerët duhet të diskutojnë dhe të, si të thuash, të keni një platformë unike. Bile, nëse me këtë ashtu edhe Ministria e Bujqësisë me programet e veta duhet të marrë diçka që po sigurisht bën programe të tilla që një nga masat e rëndësishme për rritjen e prodhimit të foragjereve janë plehrimet e hershme pranverore. Që mund në thoni për këto? Tani ne kemi sezonin, po hymë në sezonin e mbjellis së jonxhës, mbjellis të reja. Ka filluar bile në zonën tonë dhe kam birë. Në kupto? Mi për, ne në gjëmë shpesh edhe fermerë që ankohen për gjatësin e jonxhës, ose ankohen për farat e importura. Në fakt, ato ne kemi provuar, edhe në bazën tonë eksperimentale, nuk janë se janë kultivar që nuk i rezistojnë kohës, por kërkojnë më shumë investime se sa kultivari vendit që kishim në Tominin. Po? Ky është një dëshaqje kryesore që shumë fermerë dështojnë. Nuk përdorin pra atë potencialin acasinë e dur të plerave fosfatike tek jonxha. Dhe do të kemi gjë parasysh, në rast se duhet të zgjasim jetën jonxhës, dy janë problemet kryesore. Drenimi i shkëlqyer, kullimi i shkëlqyer, kullimi i ngastrave dhe plerimi bas me suprofosfat dhe mundësisht edhe me potasin. Që po thuaj ne kemi zhduar nga lista problemin e plerimit me potas. Po fosfori do të ketë shumë bile ne mund të rekomandojmë kështu që në një tokë të varfër deri në të mesme, sasia e pleut në plerimin bas do të jetë deri në 7 kuintal për hektar. 7 edhe më shumë bile. Po, kur do ta hedhim? Kjo është një çështje pasaj tjetër. Kur do ta shpërndajmë? Pak praktikë, pak zbatohet, plerimi bazë duhet bërë qysh përpara plugimit. Po? 2/3 e sasisë së pleut fosfatik që unë përmendë për këtë sasi, duhet të hedhë përpara plugimit bazë. Pse? Sepse, sistemi rënjori i jonxhës, aftësinë thithse e ka në thellësinë, domethënë pjesa më aktive, është në thellësinë nga 10 15-20 cm. Sistemi rënjor. Këtu, që thithë më mirë ndërshëse, atëherë, duke patur parasysh që suprofosfati lëviz shumë pak në tokë, po? Është element shumë i lëviz, ashtu si edhe kaliumi ose potasi, atëherë ne duhet t'ia dërgojmë bimës, t'ia çojmë bimës aty ku ka në këtë stres. Në këtë stres. Edhe mos kenë frikë fermerët se thon shpesh shko thell, nuk punoj më tepër se 60 cm thellë. Mos harrojmë që edhe ky punim nuk është se përmbyset komplet, na shkojnë neve 25 cm, po, 30 cm pleu. Ne kemi parasysh që toka bie stresuar, ashtu bie edhe pleu. Dhe pleu ndodhet në atë horizont. Pjesa tjetër, pasaj ne rekomandojmë, pjesa tjetër e mbetur, rekomandojmë që të hidhet para diskut, para përgatitjes së tokës. Para përgatitjes. Atëherë të jeni sigurt. Të jeni të sigurt. Kuintal. Po, të jeni sigurt. Në rast se krijon. Në lëndë aktive sa? Shumë zonë me 18, 17, sa i bie, 18% me qëtë. Po, 130 kg lëndë aktive. 130 kg lëndë aktive. 130, 120, diku këtu. Po, kjo bëtë fjerë për cilë në tokë? Unë thash që ne japim, se kjo këto e në hamen dhe gjithë, se para se... Do të bëjmë analiza tokë, kësa po jo? Absolutisht. Sidomos ke njënë që është një kulturë shumë vjeqare, e ke investimin sot për 4 dhe 5 vjetë, detyrimisht, ne gjitha këto që themi janë hamendje dhe nisme nga ato shifra që e mesatare, ose këtë hamendje. Absolutisht, në rast të se, do të instalojmë një jonxh të mirë, do të instalojmë, detyrimisht do të bëjmë analiza. Edhe një për një arsye tjetër analiza. Ne detyrimisht këtë jonxh do të kemi parasysh edhe pH-in. Ju kuptoj. Se pH-i, nuk e duron fare pH-in atë 6.5 edhe sipër të jonxha. Kështu që Neutral, vuan në pH-et acid, jonxha vuan. Edhe dyta pastaj duke ditur ne sasinë e suprofosfatit, fosforit që ka toka, prodhimin e parashikuar, atëherë jemi gjendje të japim një bilanc tepër të saktë. Në çdo kohë. Juve jeni në qendrën e transferimit teknologjive bujqësore të fushkrujës. Aty është dhe laboratori
kombëtar i analizave të tokave. Shumë bukur, shumë bukur. Edhe bëjnë analiza fermerët? Ka filluar ndërgjegjësimi fermerët, po më shumë analizat vini bën për pemtorët e frutikulturën. Për foragjerët? Për foragjerët shumë pak. Dhe për bimë të arave, jo. Dhe gjitha u të them që një shifër minimale, 30.000 lek, një analizë, si mund të kesh për 3-4 vjetë, nuk është të thonë që analizat të bëjtë zani. Jo, në gjë është 4-5 vjeqare. 4-5 vjeqare, nuk është gjë, nuk është gjë. Nuk është investimi madhë. Për të tre elementet bazë dhe për pH-in. Pra, për azotin, fosforin dhe kaliumin edhe pH-in, ndiku këtë 3.000 lek të reja. Ju folët për jonjën e re, që ne ose përgatitim ose po vazhdojmë mbjelljen. Po të kë foragjerët që sa po kanë kaluar dimrin, pra që janë mbjell në vjeshtën vit kaluar ose dhe më para, çfarë shërbimesh? Te jonxhët e vjetra. Jonxhët e vjetra. Te jonxhët e vjetra kryesore, kryesore është se deri diku ne nuk punojmë me luftimin e barishtet e këqija, që mund t'jene edhe problem barishtet e këqija, nga një keq, nga parabime keqe ose punimi keqe më pashëm, mund kemi edhe fikson nga barishtet e këqija, me gjitha të ne pak ndryshë. Nuk e drejtim. Po me kuskutat si janë jonxhët e vjetra? Kuskutat, kuskuta edhe kuskuta po bëhet problem. Që bota nuk e ka sepse është bim karantinore. Edhe dënosh me ligj, po të mbjellësh jonxhë me kuskut. Jo, në vendet përreth, po edhe tek neve, nuk mund mbjellësh e farët pa pastruar nga kuskuta. Në asnjë mënyrë, jo. Tani fermerët mbjellin. Kurse kuskutën nuk e kemi të pranishme tani, sepse kuskuta bie pas majt, do temperaturat nxehta. Një specialist i mirë i identifikon qoftë edhe në ngastra ato që janë me kundrejtim nga dielli etj. Jo, mirë, do të dish edhe historikun pastaj. Po sigurisht. Historiku i ngastrës. Tani un kam mendimin që të ndalojmë të pushojmë pak tek mbjellja e jonxhës përsëri. Po pra, po zhvilloje, po. Po. Atëherë pra, do të fillojmë me zgjedhjen e tokës. Zgjedhjen e tokës. Zgjedhjen e parabimit. Edhe rëndësi ka shumë edhe parabima, kuptohet që për ato që thashë, ne mos kemi infeksione me barishtet e këqija, mos kemi infeksione me barishtet e këqija. Po. Sepse e konkurojnë bimën e jonxhës në shumë drejtime, atëherë duhet i kushtojmë shumë rëndësi të parabimës. Kush janë parabimët më të mira? Parabimët më të mira, fakt, përveç të lashur, janë edhe bimët prashiqës, si misri, që janë në tokën shumë të pasur nga barishtet e këqija. Po? E dyta, ajo që duhet kemi parasysh, mos i rikthehemi, pra do ta dimë historikun e asaj tokë ku po mbjellim jonxhën, mos i rikthehemi mbjelljes jonxhë mbi jonxhë para 3 vjetësh. Pra qarkullimi bujqësor... Qarkullimi bujqësor, pse se... I qëndrushëm i qarkullim pas 3-5 vjetësh? Pa, se tek jonxha kemi fenomenin e autofitotoksicitetit, ose vetë helmimit, që është shumë e theksuar të kjo kulturë. Atere, po të mbjellim rënë 3 vjetësh, jonxhë mbi jonxhë, atere, detyrimisht, do të kemi eliminim të numrit bimër në shkallë të lartë. Jo vetëm për këte, por unë do të thosha që në qovë se ne mbjellim jonxhë pas jonxhe, dhe jo jonxhisht e ka qenë për 4-5 vjetë, ti e futë për sëri jonxhën për 4-5 vjetë tjera, dhe to ka shfrytëzohet në mënyrë njanshme. Edhe të shfrytëzimi njanshme, pastaj. Shumë njanshme. Njanshme. Edhe një pjesë e investimit të bërë, ngele dhe shkonë kotë. Veç kësaj është kjo që thatë ju që vetë jonxha, duke më mbjellë vit pas viti, e dëmton tokën, sepse është e jo dukuria e fototoksicitetit. Fitotoksicitetit, në falë. Autofitotoksicitetit. Po pra, ose me pak fjalë, e ju kjo thuat në thonjza, që edhe bimët kanë ekstremente tyre që helmojnë tokën për vetë kulturën. Pra, është të mëzdosh me pak fjalë qarkullimi. Po, qëfar pleot përdore? Tam që jonxha është kërkuese shumë ndaj fosforit, kaliumit, jo se nuk është azot dashe, po e siguron vetë. Kështu që nuk i futemi problemit me azot. Atëhere, një pyetje mund tjetë e fermerit, qëfar pleut përdor nga plerat fosfotik? Unë të dhemë që suprosfati e thjeshtë. Ose pleri kombinuar vetëm me kaliumin. Plerat azotike nuk duon përdor. Leqe e kanë, dabi ka qmimin e dy fisht, e tre fisht, e përdor. Ska pse e përdor, sepse tek jonxha, në simbioz me rënë e jonxhës, janë bakterët që quen bakterët azotit fiksuse që bënë fiksimin e azotit. Pra se të thuash, vetë jonxha ka kushinjert që fikson azotin aerit. Azotin atmosferik dhe e legati bimës. Se është pra, kur themi simbioz, është bashkëjetes, është bënë i pakt në dërmjet bimës dhe mikrobit, bakterit,
ku bakteri i siguron azotin, kurse njonxha i siguron sheqerin ose karbohidratet dhe kështu që i bashketojnë. Mirë, po çfarë ndodh në rast se ne përdorim plera azotike? Po, jo që këto bën pengesë bile për zhvillimin e rritjen e këtyre baktereve. Dhe mund të përdorë dozë e lehtë e plerave azotike në njonxhishtet e reja vetëm ato raste kur historikun e mbjelljes me këtë bimë kemi shumë të largët. Pra, nuk e kemi fare prezencën e baktereve azote fiksuese në tokë, atëherë në fazën 2/3, një dozë e lehtë në rreth 1 kuntal nitrat ose 30-35 lënda azot kilogram lënda aktive, është nëse i mjaftueshëm. Përndryshe është këtë shpenzimi i shkuar. Shpenzim i bërë pa vend. I bërë kot. Po, çfarë fare duhet përdorur? Nga duhet ta marrim farën? Absolutisht. Mund të marrim farë nga Egjipti? Nuk mund pretendosh. Nga Ballkani, nga Evropa, apo nga Poliveriut? Nuk mund pretendosh që të kesh prodhim, po, pa një farë cilësore dhe të mirë. Po. Kultivarët janë futur kam vetë ndryshmit. Bile, mund të them që rreth 30% e sipërfaqes aq importohet farë. Kurse pjesa tjetër pasaj është farë informale nga fermerët e ndryshme. Çfarë varietetesh? Varietetet i të shihin një tregus tjetër ke jonxhe që do keni parasysh shumë mirë, tip i drejtohemi fermerit. Shikoje certifikatën e thesit e amballazhit për farën e jonxhës. E dyta, pyetë tregtarin e farëve nga e ka marrë, ta kanë një informacion shtesë se një tregus i rëndësishëm përveç rezistencës ndaj të thatit, përveç qëndrueshmërisë ndaj smundjet, është edhe dormansa. Ose për gjumja. Për gjumja. Vile, mund të themi kështu që kemi jonxha gjumashe dhe jonxha që çohen shpejt ose janë varietete jonxhe që janë gjumashe, gjysmë gjumashe dhe me përgjumje të lehtë. Me përgjumje të lehtë. Atëherë, në rast se jemi në zonat malore, thella malore, po, edhe zonat e ftohta. Atëherë ne rekomandojmë që të merret një jonxh që do ta ketë dormancën e theksuar, me qëllim që të rezistojë dimrit, se kjo është lidhur shumë edhe me qëndresën ndaj të ftoftë, ndaj dimrit. Sa më gjumashe, aq më qëndrueshme është. Kurse nuk dëmtohet. Kurse për zonën e ulët e bregdetare, duhet të jetë e dormancës 5-6, pa më duhet të synojmë që këto të jenë rezistencë ndaj dëmtuesve të smunjeve. Sepse janë më të përhapur në zonën e ulët e bregdetare. Pra me pak fjalë, këto të zonës ulët dhe bregdetare e kanë atë periudhën e përgjumjes më të shkurtër. Është i koeficient nga 1 deri në 8-9, e kuptoja. Sa koeficienti më i ulët, aq më dërmanë, aq më gjumashe. Aq më gjumashe. Që ta ketë përgjumjen të lehtë. Të lehtë. Do të me koeficienti do të jetë 6-7. Nga vëzhgimet tuaja në terren, bisedat që keni bërë me specialistët e ndryshëm në qarqet ndryshme të vendit, fermerët i njohin këto element? Jo të gjithë. Jo të gjithë. Prandaj po themun që absolutisht jemi të hapur, jemi të gatshëm, kush të ketë nevojë të kërkoj informacionin. Jo, sepse është një element i rëndësishëm, kjo zgjedhje e periudhës së përgjumjes. Unë them, unë nuk flasë për ato që shkojnë e bëjnë e tregun informal, për në rrasë se shkojnë të kompanitë që marrin farën e certifikuar e tregut, absolutisht këtë tregus është shoqërues me farën e jonxhës. Po, tjera, që mund të thoni? Për mbjellën e jonxhës? Për mbjellën e jonxhës dhe do të kemi parasysh shumë mirë përgatitjen e tokës. Po. Është një fare e imët dhe thellësia është vdekje prurëse për jonxhën. Thellësia e tepërt. Në rast se ne përgatisim një tokë shumë të mirë, ka raste që neve fara jonxhës na shkon shumë thellë. Atëherë në këto raste, nuk flasim kur ka tokë lagështirë të tepërt, në këto raste ne rekomandojmë të bëni një ruli përpara. Një rulim të lehtë. Një rulim të lehtë përpara me qëllim që kjo shtresë ta nishet dhe fara mos ta shkojë. Plus që bin uniform. Sa mund të jetë thellësia optimale? Thellësia optimale varet nga toka, po jo më shumë. Në tokat e rënda 0.5 deri 1 cm, gati sipërfaqësore. Kurse në tokat e lehta deri 1.5 cm, 2 cm. Kështu që ne gati e hedhim farën e jonxhës në sipërfaqe. Ama ne themi që është e detyrueshme për siguruar një mbirje të mirë, të rregullt, uniforme. Ruli pas mbjelljes. Unë do të thekë. Se, shiko, përëndimi, ne mbjellim, profesorin e mbjellim me makinat e të lashtave, që nuk e bën gjeshjen e farës. Ju kuptoj. Se bota ka arrit aty që edhe jonxhën e mbjell me makinë me rula prapa që bën gjeshjen e duhur. Sigurisht. Por, këtë mesazh mirë është t'ua riftheksojmë fermerën veçanti, fermerë të ri, që të mos shpenzojmë farë kotë, një tokë,
që është e hapur, me hapsira, e pa përgatitur mirë dhe na ikim fara në thellësi. Se ka rënësi nivelimi, po? Përsëri edhe nivelimi ka njonjë. Krasi nuk krijojnë pezet të ujit aq të dëmshme për bimën e njonjës, po e dyta ne, praktika e korrjes e njonjës këne është me makinat rrotulluese, me gishta. Edhe në rast se ne nuk e rrafshojmë, nuk e nivelojmë tokën siç duhet, atëherë këto makina gjatë prerjes mund ta morin me gjithë tokën dhe e zhdukin bimën komplet. E zhdukin bimën. Pavarësisht se konstrukti i makinës është i atill që ta presë njonjën 5-7 cm sipër. E tillë ka konkave, edhe thika dalin onsh, por në rastet ku ne kur kemi distivere të teksura, në rastet ku kemi distivere të teksura, kuptohet që makina do t'i kapi edhe këtë bregje, edhe këtë sope, edhe aty do t'kapi edhe bimën dhe do t'a zhdukit. Po. E distancën mes rreshtave? Distancën mes rreshtave zakonisht 12.5 me makinat e lashta, pa makinat lashta. Pa norma e farës. Po. Në përcaktimin e normës farës për çdo bimë, jo vetëm për njonjën, ne nisme ke numri bimë, bile tamam. Pavarësisht ne e konvertojmë në kilogram për hektar, në mas, po është numri bimëve që ne, numri farë që do të hedhim ne. Ne rekomandojmë, zakonisht norma e farë që ne përdorim, po të kemi parasyshto logëri që bëjun, absolutisht ne përdorim 3-4 fish normë farë, krahasim me ato që ka nevojë toka. Më shumë se sa duhet. Më shumë se sa duhet. Mirë, po nuk jemi të sigurt në përgatitjen e tokës, në shumë gjëra, dhe për qenë si thuash brenda, për siguru numrin e bimëve, ne përdorim sasinë. Pra t'ia theksojmë fermerëve jo më shumë. Që është e domosdoshme të përgatitet mirë shtrati mbjelljes, në mënyrë që të mos përdorim 3-4 fish farë. Absolutisht, ne përdorim 35-40, bile ka fermer që bëhet i hodha 50-60. Eksperimentet të mirë filta në institutin tonë, në qendrën tonë, kanë treguar që si me 15 kg për hektarë, po ama në kushtet e eksperimentit që toka e përgatitur, e niveluar, e rregulluar. Si me 40 kg per hektar, absolutisht rezultati pas vitit të parë ka dalë i njëjtë, sepse është konkurrenca mes bimëve, të jo të gjitha ato bimë që do dalin. Ju kuptoj. Edhe bukur. Pra norma e farës kjo ishte. Po do ta theksojmë që fermerët duhet që ta kenë farë të pasër nga sëmundjet dhe dëmtuesit, veçanti kuskuta. Fare certifikuar. Mi po, a kemi garanci në atë farë që po morim në tregun informal që ka po nuk ka kuskut? Kjo është një pikpyetje e madhe. Po, unë do të thosha, si për gjithë farën atë tjera, ne do të jemi të vëmendshëm që tregtarit t'i kërkojmë certifikatën e farës. Kështë në mënyrë që... Unë flasë për tregun informal. Se di? Unë do të thosha që në kushtet ku ka hyrë vendi jonë, të një bujgjësi të zhvilluar tashme dhe është me kosto të lartë veçanti fara, nuk duhet të marim farna në ndorë, gjithmonë me certifikat. Shiko, se fermerët në ndjekit në gjënë, kjo është qështje tregtie, pasurie, e këpëto finanse, se mund të të orë në morim qafë. Po i mund i besi fara pashita ati që ka produar fara, në këpëto që në rrugë informale. Nuk është aty. Po, absolutisht, ne du të apronojmë që ne me farën punojnë keqë. Është e vërtet. Ne me farën punojnë keqë. Ne edhe në bim të tjera, kemi pas procese gjyqësore. Unë njofë probleme që kemi pas me farën e domates. Është marë në tregtar, farë importi, ka pas probleme. Nga njëra palë ose palë tjetë, po gjithësësi ka pas probleme. Po kështu kemi pas tek ministri, të tila probleme kemi foragjere, e tjerë. Pra, detyrimisht, për bujqësin ku kemi hyrë, do të theksoja që të marim farnat kontroluara dhe me dokumente. Edhe do t'i kushtuim shumë rëndësi farë, sepse zërni pesh në kosën të kionxha, është ditë kulturët, po është ka vlerë, ka kosë dhe përnaj që do t'i kushtuim shumë rëndësi. Ju folit për kionxhë, po mbjellje tjera në këte periudhë? Edhe një problem tjetër dhe shatë të përmenë ke njonxha, ne njonxha mund të anjelim edhe në vjeshtë. Po sigurisht. Qida mozë zonë në ullin bregdetarë dhe mund të kemi njonxhë të mbjellë. Po ama, se në ras se dështëm, në mbjellet e pranverës, shumë mirë fermeri mund të bëj edhe mbjellet e vjeshtës. Po ama, do tjeti sigurët që të bëj mbirje në kohë. Të sigurojnë mbirje në kohë. Të mbirje në kohë me qëllim që njonxha në dimër të futët e pjekur e shëndeshme e fort me qëllim që mos të mtohet. Edhe si regull,
do shta është herët për ta bajtur me në qysh në vjesht, po si, si regull, jonxha para se futët në dimër, jonxha para se futët në dimër, duhet këtë kalu rreth, nga mbirja rreth 60-65 ditë vegetacion. Pra, absolutit, 2 pra, muaj vegetacion pra, para se sa futët në dimër. Ne duhet të sigurojmë birën, fillim shtatorin, shtatorin. Ju kuptoj. Edhe po? Mi për shumë raset dështojmë. Kurse për zonën e lartë për sa që janë bjetet e pranverës. Jonxha duhet kemi gjë për arsye profesor që jonxha është shumë tolerante në karshi kërkesave ndaj temperaturës, sidomos në birje. Është shumë rezistuese. Fakti që është mbjell qysh në shkurt. Lutem mos. Fakti që është mbjell qysh në shkurt. Ka filluar birja. Parcela kemi parcela të mbira, kështu që në zonën e ulët bregdatarëse edhe kushtet klimatike kanë ndryshuar, ne nga shkurti deri në mars. Edhe prilli mund të jetë i pranueshëm. Fillon mbjellje e jonxhës, duhet të fillojmë mbjellje e jonxhës të masë. Në hyrje të bisedës, ne folim për strukturën e bimve të specieve të ndryshme. Pyetja ime është po, kras jonxhës, çfarë do të mbjellim tani? Kras jonxhës, kemi parasysh që si kultura forogjere, mund të jenë i pjesë bishtajrore të rrallës, sidomos në zonën kodrinore, paramalore, po? Se në zonën e ultë jo shumë përdoren, kemi koçkullën, po? E kuptoj është një kulturë që është tepër rezistente ndaj thatësirës dhe lëvërdis për këtë zonë dhe ka rendiment të shkëlqyer, po edhe bar të shkëlqyer. Do të thotë bar të mirë, bar i thatë. Mund të jetë burxhaku. Po. Edhe burxhaku mund të jetë një kulturë, kurse për kultura pranverore pastaj pavarësisht se jashtë, na vjen misri për rogjer, misri për blegdorin, qoftë kalli, misër silash, është edhe sorgumi. Po, sorgumi, edhe mendoj që paka shumë kërkon vëmendje deri diku për zona shumë të thata, se shumë rezistente ndaj thatësirës, dhe ajo që ka rëndësi është edhe tolerant ndaj pH-it të tokës. Shkon nga toka acide deri toka tepër bazike. Ne kemi tolerant. Disa zona kodrinore që mund të shfrytëzohen shumë mirë. Edhe përdorë shumë mirë edhe si silash edhe si koncentrat. Edhe si silash. Edhe silash. Ka varietete, ka hibride, kjo është praktike re, po unë mendoj që në kushtet ku ne bëjmë gati e kemi të pa ujitur, të pa vaditur, këto janë kultura që duhet zënë në pozicion të caktuar. Disa fermer aplikojnë mbjelljen në ngasrat që kanë mbjell në vjesht me lëljume, aplikojnë hedhjen e burxhakut për të marrë një përzierje. Kjo është temë tjetër ose ne jemi mësuar të themi fjalën përzierje forogjere. Kto quhen bashkëshoqërime faktikisht. Po. Bashkëshoqërim, pra bashkëshoqërim do të thotë që dy kultura ose tre kultura të mbillen në një sipërfaqe në një vend. Po. E kupto. Edhe këto janë edhe po përhapen shumë. Po përhapen shumë, sidomos ato që kanë ferma potenciale, ja shohin leverdin si thosh hajë. Nevojshme bashkëshoqërimet. Sepse ne folim një çik përmendëm problemin e raporteve protein dhe karbohidrate. Karbohidrate. Tu e ke të gatshme, po të bëjmë këtë përzierje, kemi raportin gjysmën karbohidrat, gjysmën protein. Në të njëjtën parcelë. Ne marrim edhe vlerat ushqimore energjetike dhe proteinike, plus avantazhi këtyr është ka avantazh tjetër se absolutisht në kohën që mbillen e kultivohen nuk ka nevojë për ujë. Sigurisht. Nuk ka nevojë për baza shpenzime shumë të pakta në plerim, në bashkëqirimet, kur bashkëqirohet programinore me bishtajore, se edhe këto kanë aftësinë që ta fiksojnë azotin si tek jonxha, edhe ta lënë dispozicion bimës tjetër. Aq më tepër që shfrytëzimi i tokës nga sistemi rrënjor bëhet me kate. Se ka sistemi rrënjor të ndryshëm. Jo, thash, një praktikë që zbatohet në disa vende rreth që kanë mbjell lëljumet, i kanë shfrytzuar ata ose si hasëlle, ose kanë marrë ndoj kos, dhe hedhin farë të burxhakut edhe presin që të rinovohet për sëri. Kur ajo rritë, pasaj, i përdorin ose në silazhe, ose senazh. Po, sa bukur, absolutisht, edhe këto në përzierjet forogjere që përmenu, ose bashkëqërimet forogjere, shumica, përveç barit tha që bëti shkëllqyër, bëhet silazh i shkëlqyer se janë këto raporte pra se bimët graminore kanë aftësi shumë të mira të fermentimit acidolaktik. Po. Kurse graminoret janë problem për silazhin, pse se janë proteinë dhe ndot procesi buterizimit. Duke i bashkuar të dyja krijojmë këto raporte që silazhi bëhet i shkëlqyer. Megjithatë makineritë nuk i kemi dispozicion për silazhin pranverore. Po. Ka filluar praktika e bërë senazhit. Senazhit, po. Senazhit. Edhe mund t'ia tregojmë pak fermerëve të rinj? Ç'është senazhi? Po? Senazhi është gjë tjetër, vetëm se është një produkt forogjer ndërmjet barë të thatë dhe silazhit. Pra, edhe për kosat e para, edhe tjonxhës,
edhe të gjithë hasëllëve që ne kemi të mbjellar, që është vështirë të i thajme, të i manipulojmë, se përsëri nuk kemi makineri që të bëjmë tharjen, po? Që janë, domethënë, në kohën që këto vinë për prerje, edhe për përgatit barën e thatë, moti mund tjetë i ati që s'na lejon, atëherë mund të bënë shumë mirë se nash. Këto ka makineri, ka nash sot makineri, se nash i bëhet i ati që e preve, e led një ditë, dy ditë, sa tike e sa si e lakshti së tepër, se janë me lakshti të tepër, po? Atëherë makinat e mbledhin dhe e bënë dengje, rokela, të më dha, po? Deri 3-4 kuntal, 5 kuntal. Edhe shuruhet. Shumë mirë. Nuk ndodh procesi fermentimit, absolutisht quhet senazh. Senazh. Dhe është një ushqim i mirë, cilësor. E përmendëm edhe jashtë, i kemi të dyja, të përzira. Edhe graminoren, edhe proteinën, edhe karbohidratët. Tani, për këto bishtajoret e kos, tani, krasën e folim për jonxhën, por folim pak për burgjakun, koçkullën e tjera, tjera. Po me trifilin që bëhet? Trifili është kultur e gushtit, e vjeshtës. Mirë, po sikur trifili... është hequr dorë, qof jo, nga trifili nga... Aleksandrin, qof trifilet e tjera, gushtak, e tjera, tjera. Sot të përhapur kemi trifili Aleksandrin, ose kjo quhet edhe trifili gushtak. Po. Absolutisht praktik edhe tradit është e trifilit, por ne nuk kemi statistikët sakt të themi që kaq përqind zë sot në strukturën e forajerve. Ose ato trifilet e shkurtra, e tjera, jo, kjo është trifili më ashtu, edhe absolutisht është i përhapur. Trifilet e tjera nuk kanë nuk kanë dhënë rezultatin e duhur. Po për kullotat nuk vlenë? Mund vlenë për kullotat, por ne livadat të kullotat gati-gati në kanë dalë nga lista, janë spontane. Nga lista, mirë. Janë spontane. Tamam, tamam. Zakonisht tek neve, ja, regjia në ponandimon me një ngastër të mirë të hasëlleve, po me lëliumet kemi mbjellë si përfaqje? Po, shiko, unë për të thash, është tradit dhe praktik, lëliumi, dhe trifili Aleksandrin gati-gati zënë pjesën kryesore që përfaqës në mjetë më hasa, edhe të shëra, kuptohet. Edhe të shëra, që mbillen në mojë gusht. Që mbillen herët pra në vjesht, dhe kuptohet. Bilen mbillin në kohë, me cilësi, po të sigurojmë birit të shpeta, ne këtyre hasëllë mund të imorim një kosa dhe paradimrit. Po, kjo është një vlerë. I mund të imorim dhe një kosa paradimrit, pasaj po është fillo procesi, edhe liron të. Mi, po, qëfar të mira kanë, si të mos për zonë kodrinore malore, këtë mbërën e tokë nga erozioni, janë bim të vjeshtës, që kanë vlerë dhe jashtë zakonda, për mbërën nga erozioni. Se e mbajnë tokën të mbulurë, pra gjatë kosë stinës së reshëve të dendurë, dhe kështu që janë një bimë shumë. Në tregun shqiptar kanë hyrë shumë farna, kultivar të rinjë. Po për forajerët, si qëndronë situata? Tregun, faktikisht, në statistika ne nuk kemi përveç një onxhës, të dhëna gati të sakta, dhe ne pare në serit, bile bizetuam që thash importohen rreth 300-400 tonë farë, nga 1.200 tonë që kemi nevojët ne, ose 30% të sipërfaqes është nga inputët. Ka hyrë një mori. Ne nuk kemi mundësi të bëjmë eksperimente gjitha, të ngrejmë eksperimente për gjitha këto sasite për e madhe, po për shumicën, ne kemi ngritë eksperimente, kemi parë e curin e këtyre. Se e mirat mirat është që një kultivar, që parë se futët në protein, ti bëhet një provë para prake. Po sigurisht. Shkon apo s'shkon? Ja vlen apo s'ja vlen? Nga studimet tuaja, për ato kultura forajere që juve jeni përkushtuar si qendër, çfarë rezultate kemi? Po, ne kemi për shembull, kemi futur si vetë në provat tona krahasuese, kemi futur rreth 6 lloj trifilesh, gushtak, kemi futur 6 lloj ose kultivar të lëliumit, kurse jonxha pasaj është e pa fundme. Po ne në bazën tonë, si vetë nga enti i farnës, e bashkëpunim me entit e farnës për certifikimin e për do më tonë, i lejohet që të hynë apo së hynë, ne punojme ata, në kanë arë dy varietetet tre, ato vinë me numra, ne nuk i dimë edhe këto bile, në kanë arë me numra. Sigurisht, sepse dhe kompania i ka ende në test. Absolutisht, se fillo për të zhduku që i qika të, do më tonë, subjektivitetin në vlerësim. Ju kuptoj. Mështë i majmë krasë njëri, da kuptoj, themi realitetin. Vinë me numër, kështu është një praktike njohur kjo, tashmë në botë që ato vinë me numër. Pjesë informale komplet. E shiko, mirë ajo mund tjetë, por nuk duhet tjetë, do të thosha unë informale, dhe ne duhet kemi i larmi me bishtajore, jo vetëm thjesht me jonsh,
jemi i vetmi vëndu që ne bishtajoren e bazojmë vetëm tek jonxha. Proteinat vetëm tek jonxha. Kur ka larmi, ka një diversitet specieshë. Kemi edhe të keqe, profesor, që statistikën nuk e kemi të saktë. Se mund tjetë atë më shumë si përfalje bëvaki. Po. Me trifinat. Po, nuk kemi të folim shumë. Po në këto bishtajoret e tjera? Po, me pakicë janë to. Me pakicë. Bile këto kote funit, ja pa në vërdin se ne bizetuam pak për para, se kanë rendimentet knajshme. Burxhaku jep 700 kuintal për hektar. Kanë rendimentet knajshme që pa shpenzime shtesit tu, që kuptoj. Pikërisht. Po fermer të erin nuk i njohin. Pra nda është detyrimi jon që tua bëjmë prezent. Absolutisht, po. Ndoshta kjo do t'jetë mënyra më mirë, do t'thosha unë në këtë, se s'ka se si. Po rreth këtyre farnave autoktone, si qëndron puna? Ne... Me varietetet lokale, ose populatat lokale? Ne në qëndron tonë, se unë nuk më të flasë të shimë me te se industrinë e prodhimit farës gati-gati edhe tek ne është shturë. Po. Se kemi. Kështu që pavarësisht saj, ne majmë hallgat e prodhimit lartë, për të prodhuar pra, sot janë futtermat para-para-bas, dikur i theshim super-super elit, e fare certifikuar. Juve, çfarë farnash mbani? Ne kemi farën e tërshërës, varieteti këmishtaj, dhe farën e lullumit, varieteti Dilano, kemi farën e trifilit Aleksandrin, ose Gushtakut. Pra, Aleksandrin i që i jetë. Për arsyet, teknike, kemi pas i shkputit të kjonxë për arsye të qarkullimit, e kupto? Ju kuptoj. I kemi familjet gati edhe për jonxën tomin. Me gjitha, sasije që i prodhojmë ne, sasije për që i përna e ta që fati i prodhimit të farnave tona aty metët, ose i qik më tej, pa vërshi se ne prodhëm farat generacionit lartë, farat shumë cilësore, por ne nuk e dim fatin e kësaj fare, sa e ato që vinë marin farin të kjendra jonë, nuk e mjëndin për prodhimin e farës për ta quar më tej. Ato e mjëndin për qëndime forogjere, kaqë, vetëm se duen farë të pasër. Po e mirat mirë dhe tishtë që edhe kjo të futuj në li, po ama që farë kërkon. Po? Kërkon që detyrimisht duhet futuj në linjët e pastrimit farës. Sigurisht. Pa u futuj në linjët e pastrimit farës. Jo vetëm linja pastrim, po të shëndecimit farës. Pa u futuj këto, farët pa kontroluara nuk duhet hidhen prodhim. Mos pretendojmë që mund të prodhim farë edhe të kemi prodhim farë. Është dëmos doshmëri. Profesor, ne shpesh qoftë tek forajete e mëllaja, po që e këshu jonxhën dhe misrat e tjerë, qoftë nga periudat dimërore, por edhe nga periudat e thata, në gusht, korik, e tjerë, shpesh herë bimët pësojnë atë stresin që lipset një kohë, goxha për të rikuperuar, kohë e cilë është me humbje për prodhimin. Qëfar u këshillojmë fermerve? Tani, stresi mund tjetë edhe dimëror dhe mund tjetë edhe stresi veror. Absolutisht. Stresi mund tjetë edhe temperatura, po e lakështisë e tjera tjera. Lakështia të epërt mund tjetë stresi, mund ngesë lakështires mund tjetë, që vera temperaturët e larta mund ngesë lakështires. Absolutisht, ne du të punëm që të kemi bimë sa më të shëndeshme. Kemi një dinamik rritje normale. Absolutisht, kemi bimë sa më të shëndeshme. Mundësaj, mundësi të ujdjes, atje ku janë shumë të mira. Bile ka jonë që sot ka filluar vaditje me pikë në toksore. Flasim për vendet e përrendimit, që ne jemi shumë larë. Po ne s'po e vadisim fare. Ose shumë pak. Nëse nuk ujisim, atëherë nuk kemi prodhim. Nuk kemi prodhim. Nuk pretendem të kemi prodhim. Absolutisht mirë, po këta janë mundësit. Këta janë mundësit. Stresi pra, dohën bimës, në rrasë se ne, dim ftofti në veshim gjaketen, ke bima do t'i shkojmë në ndim, që ajo t'i kaloj këta siklete. Po, diçka lidhur me, kur themi, lënien e një ngasër për prodhim fare, që ka ndodhë tek ne, tek jonxha, por mund kemi dhe forajere tjera që fermert e prodhojnë farën vetë, në këshil. Shumë e drejtë. Do më, tek prodhimi forajen në ndryshim ka gjithë bimet e tjera, mund të përdorën edhe mund të shfrytëzohen për dy qëllimet. I merë hasëllën, i merë forajgjera dhe mund të leshë edhe për farë. Por ne kemi edhe mjëllit të specializura. Por ne të ashtu që komo nuk o futi industrie prodhimit farë, se ka teknologjit veçantë për prodhimit farës. Sigurisht. Ka të specifikat e veta. Për shemë, jonxha nuk mjëllit si zakonisht. Për shemë, për prodhimit farës.
Mjellet, bile mund duket shumë abstrakte, po në Amerikë mjellet deri 90 cm distanca rreshtin dhe rreshtin. Me rreshta gjerë. Me rreshta shumë gjerë, se ka shërbime shtesë. E kupto. Kurse tek ne faktikisht ne shfrytëzojmë jonxhat. Mas vitit 2, shohim që janë jonxhat pastra të bukura të mira, fermere e lere edhe për fare, shfrytëzohet për dy qëllime si thosh. Edhe prodhimi fargjerë edhe fare. Po e mira të mirë është që ne të futemi në teknologji të veçantë për prodhimin e farës. Ama çfarë? Pa na u zhvilluar industria e prodhimit të farës nuk mund të rekomandoj. Konkretisht për shembull, norma e farës po të mjellim jonxhën për farë, e kemi gjysmën e sasisë farës, bile edhe më pak. Duke mjedh me rreshta gjerë. E kupto. Pastaj këtu shtohet edhe lufta ndaj më shumë ndaj dëmtuesve të smundit ke parcelet e farës. Po? Se në përgjithësi, po të flasim për forogjere, ne jemi paq me ambientin. Se shumë pak përdorin pesticide, shumë pak sasia plerave, gjithë ato i... Pra jemi ambientalist. Me një bujësi, misore. Misore, absolutisht. Po? Jemi shumë misore, jemi shumë paq me mjedisi. Misore me mjedisi. Mirë, po, në rasin, kur ne lejmë parcelet e farës, absolutisht do të shkak edhe dëmtuese, smundi, sidomos të kejonxha. Mirë, po do të jemi shumë të kujdesshëm edhe këtu, për të qenë prap paq, sidomos me bletën, se është bim entomofile që pjalmimin e kanë nëpërmjet insekteve, ne do të jemi shumë kujdesur. Se për ndryshe morim qaf gjithë detrinsit. Po sigurisht. E kupto, ka preparate që janë paqdashe. Po në këto bishtajoret e tjera në prodhimin e farës për zonat e larta, për zonat e thata, kodrinore e tjera e tjera. Tani ato që i mbjellin absolutisht koshkullën, buçakun, ta lënë një pjesë të sipërfaqes. Ta shfryzojnë siç e shfryzojnë një pjesë të sipërfaqes, ta lënë që të riprodhojnë veten të kenë sasisë. Kur është periudha më volitshme për marrjen e farës në këto bishtajore të tjera? Periudha, domethënë, mas korrikut gushtit ne kemi sasinë e farës pasaj. Shiko, lënja e kosës, prandaj po thonë kjo është një temë e veçantë pasaj për prodhimin e farës. Se jonxhën për shembull ne kosën do ta marrim thjesht deri në 10 maj, jo më tej. Edhe pastaj lehet për farë. Kurse buxhaku për shembull, qoftë se ashtu, është e mirë që mos kositet. Të mos kositet jo, fare. Jo, nëse është mjedhje pranverës, jo mos kositet fare. Po. Absolutisht. Kurse pjesa tjetër më stati, mund shfrytëzohet ashtu. Ne edhe koshkulla, edhe koshkulla është mirë që mos kositen nëse do të marrin farë. Ne e përmendëm. Çfarë mund të bëj fermeri? Edhe sekond, çfarë mund të bëj fermeri? Në rast se ka mjedh, e pretendon që të ketë farë, një pjesë të sipërfaqes ta lej pa shfrytëzuar për barë thatë ose për një mishte, edhe sigurisht sasinë e farës. Fqinji jon në Perëndim përdor shumë sorgubin. Qoftë për silazh, për mas, por edhe farën si koncentrat. Sorgumi ka përdorim, si foragjer ka përdorim shumë të fisht. Është, ka lloj sorgumi që ato që quajmë në Sudan Grasin, që është shumë kosësh. Po? Po, do të kemi kujdes në ushqim, sa e ka një lëndë helmuse, sorgumi, që do të kemi të kujdes, pa e din ata, o këto, e din fermeret, e din që gjithë. Pse nuk po shtojmë? Po, nuk është fut praktik, hiku tradita. Në disa vende hiku tradita, hiku kupton. Po unë po them që për vendet malore, në Itali, për vendet e thata, bazë në prodhimin për koncentrat. Në vendet e thata, nuk kërkon asnjë të shërbimi. Vështirësia e vetme e sorgumit është mbirja. Po? Kërko, se është bim e tipike vendet në zeta. Në krasi, kërko është edhe më shumë temperaturë është bimë se misri. Kështu që mbjellës nuk mund të bëjmë teshme atë. Sepse ka kërkesa shumë për mbjellje. E dyta mësaj, fillimisht, baba ki nuk i pëlqen, shatar se e shef që me zhvillim shumë të avasht, po e mori vetën, absolutisht shpërthen. Po një mas të tila e lulesa do në në rast, shonte 2 kg. Shiko profesor, në rast se ne sot kemi misri, pretendojmë që kemi misri për kallis silash 450 kuntal për hektar, ke sorgumi me 700 dhe 800. Po. Plus i 70 kuntal, 80 kuntal për hektar, panikull, kokër, me 70 kuntal për kokër. Pikërisht. Kjo koncentrat. Tani, thash që ne syt i kemi në qendrat e tila transferim teknologjisë. Gjithë fermer tanë, çfarë bëjmë për të quar teknologjinë progresive të fermerët? Si punoni juve, si institucion? Kjo është i pytje drejtë që ti e bën shpesh dhe ke shumë drejtë. Se funit edhe emisioni që zhvillojmë sot për përhapur këto ide, këto informacion për t'ja quar fermerit. Po t'a mbaj unë, po t'a mbaj shti, ku ti të shërbej? Pikërisht. Unë t'je vizizot i gjithë dy njës, absolutisht, po si edhe ashkujt. Në shforë, si? Atere rrugët tonë e në shu, ne kemi edhe temet të trajnimi. Po? Bëjmë edhe temet të trajnimi, si pas kërkesa, në arebe, në sebe. Tjetër kemi
divulgimin nëpërmjet flet palose të ndryshme. Flet palose, po. Ti vetë këtë teknologjia, por shaka këtu teknologjia kur të vinë lo lumit për far thotë, ajo që folëm ne. E kupton? Nga fillimi deri në fund. E mban xhep fermeri, e ka shumë kollaj, edhe ju e bën. Ke disa flet palose. Të gjitha kulturat pa përjashtim, që janë forogjere, i kanë gati. Kanë interes fermert? Ka filluar interesi. Ç'është vërtetë? Bile ne dim kënaqësi kur na bëjnë pyetje e na pyesin se them që jemi gjallë si specie. Se edhe ne po jemi specie në zhdukje. Po sigurisht, neve në fund fundit, në qoftë se nuk kemi konsumatorin ton, që janë fermert, absolutisht. Që kërkojnë këto teknologi, atëherë kot që jemi. Absolutisht. E këto janë po? Rrugët, këto janë rrugët tona. Kina edhe broshura, këtë libër për çdo kulturë, kemi librin për Jonxhën, librin për të shërën, librin për bishtarë. Një pyetje direkte, vinë tek juve fermer të interesuar ka, që diskutojnë me juve? Kemi ca fermer potencial që vinë na pyesin. Vinë, diskutojnë me juve. Po, vinë. Po, ta thash, pra, nuk është më kultura foragjera, ajo kulturë e dytë e lënë pas dore. Pikërisht. Se ta thash, dalë në plan të parë për sa i përket sipërfaqes së mbjellë. Bëhet nishi në bujqi. Në fermat blektorale ajo është baza. Në fermat blektorale është baza. I dashur Isuf, shkenca duhet pri prodhimin dhe ishte kënaqësi që u pata në studio. Faleminderit. Edhe do të shihemi përsëri. Edhe ju shumë faleminderit. Edhe kënaqësi që mora pjesë në këtë mision. Faleminderit. Faleminderit dhe juve shikues të nderuar. Ne do të takojmë përsëri javën e ardhshme, ndërsa këtë emision do të ta shikoni nesër në ritransmetim nga ora 12 deri në 13. Faleminderit. Natën e mirë.